Njëri prej pronarëve të servisit automjeteve ku punoi për afër 4 muaj shtatësi afgan në Shkodër, ka hedhur poshtë faktin se i mituri është mbajtur me forcë në punë. Lazer Pashuku, vllai i arrestuarit Alejandro Pashuku dhe çpallur në kërkim Kristian Pashuku, tregon se afganin e kanë mbajtur si të ishte njëri i familjes, duke i dhënë bukë, ilaçe, para dhe duke strehuar në banesën e tyre, pasi e gjetën rastësisht në një lokal. Pronari i servisit ku gjet afgani thotë se ai ka qenë tërësisht i lirë dhe ka lëvizur në gjithë qytetin. Historia e tij ka qenë se momentin se kanë marrë na, te bar cafe grilli. Ate kena gjith shumë gjene t'lojnë dhe me shnetësi a ken bajegi i rëndum. E kena ushi me buk, e kena la, ka pasat disa puqen për ftyre me për trup. Kam shku në farmaci, kam marrë kremna, pomada, aqetësuset o ata ti për punën e leksins. Tritimin e ti këtu në pun, thjesht a ken pun ati veç disa qilca i to, si ka pas mi sistemun dark, si ka kërku vet, dhe një kohë se unë kam 7 vet tjerë në punë. Unë se më keni i varën prej Afganit. Kohë se lek tjera pjesën me kohën që kanë nëjë këto, ja kanë allanë, i kanë njësë me vëstërjunë, ne me në babës. Plus më në natë që ka marë këto edhe lek për dohan, lek për pije, lek për kafe, ka dali i lirë, ka shetit në qytet, shtetit është ta kontrolojë një fije kamrat e rrugës, ku ka lëvizme për qytet, s'ka pas asnjë lloj presioni këtu. Pronari shpreh se shtesa si afgani ka thënë se është 19 vjeç dhe jo 16 dhe sa i ka komunikuar lirë çdo natë me familjen e tij. Po ashtu Lazer Pashuku deklaron se të gjithë këtë afgani e ka bërë me qëllimin për të kërkuar azil dhe për t'u larguar tek familja e tij në Greqi. Ai thjesht ka dashur me kërkuar një azil kërkues, tjetën e ka pas në Greqi. Bila kanë muhabeti shtunën dark që kam diskutuar me te. Që ke, a i mërzicën, a i mja një është mirë, me përmjet punëtorit se më tha, Lazer tha, ka tjatin në Greqi, kjo tha, a të në tonë mi në Greqi. Edhe e pyta unë, i thaq, së si ki thaq, qanden po ta mushëm, i thaq, me buke mushime me uj. Po të, ja, po ma ne i lek me vedi, që do se ta kesh, i thaq, dhe të kërku i bërdicës, po të përcjell, i thaq, ma te për nuk që, i thaq, se këna të liqme. Shqipin e ka kuptu, bajagi mirë, për atë shkosi ka nëjtë na. Dhe më tha, nuk mund të tha shkoj tha, do rri tha dhe dy muj tha. Si ta shohë është i vetë, kur dush, du ma të nasë, du ma ditë, levizi, s'ka pas pëngesa, si ditë vetëme. A i ka komunikuar natë për natë, i lirë, me familjarë, si me desh për me muajt pëngë, me ashtu s'ma telefoni. Unë kërkoj drejtsinë, shohin mirë, shohin faktet, shohin informacionet, shohin levizjet e ti, nëse kena muajt pëngë. Si kena shtru presion, si kena shtru lunë. Ai na prezantu për 19 vjeç. Bile para 2 javë tha kam bëj 20 vjeç, më gjerë të gishtat, kam bëj 20. Po ashtu baba i vëllezërve Pashuku Aleksandër Pashuku, shpreh se i ka hapur dyert e shtëpisë së tij, duke fjetur aty dhe duke e trajtuar njësoj si idiem të tij. E kam trajtuar barabar si më kanë 3000 e mi. Jam mundu me ja botën akuzat çka ka pasaj. Kjo akuzë është tepër e fortë për ne. Ai kanë ndëjtu, ti ke shtrati to ka fjet. Dhomë maton ka hangër buk, me mua me gruteme me djalë me Alejandrin që është mbrëmse. To e moj si fëmin dorë. Presion as mund fjalë mor. Unë kam respektuar si më kanë fëmin dorë, më barabar ju bon si një shtëpis. Mu ton një gjë vjen keq se moshën e ti nuk e kena ditë. Na ka thonë jam 19 vjeç e gjys në për 20. Tash ka dal 16 vjeç. Unë kërkoj drejtësi për shtetit. Marr me pa ngjarjen to ku kanë ai e ku ka jetu se nuk i kanë fëmin trafikonta qendës njerëzore, si e kanë ditë, kanë shpallë gjithmonë. Fëmin e mi kanë punëtor, hekrash. Policia vendore e Shkodrës arrestoi 19-vjeçarin Alejandro Pashuku dhe shpalli në kërkim vëllain e tij Kristian Pashuku, pasi shtesi afgan, i cili pretendon se është 16 vjeç dhe jo 19, siç është prezantuar fillimisht, i ka denoncuar tek familja e tij se e kanë mbajtur me forcë, gjë që familja Pashuku e hedh totalisht poshtë.